يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا فلا تولوهم الأدبار. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحيزا أو متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. صدق الله العظيم. إن دروار جماعت الله جل جلاله وجل شأنه إتاكوين آتي فالمندريم التون آواسكو إتيتر përshëndetjet ma të ngrohta të kësaj gjamie, të këti gjematit tonit i përcjelin derit e vori ma të nderuarit, vori Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes ti, sahabove që luftuan në rrugun e Allahu Gjelle Gjelaluhu, luftuan me ta deri në momentin e fundit kër jetuan, i përshëndesim gjithë njerëzit të cilët deri në këtë dit luftuan në rrugën e Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu, në gjitha visët e botës, në gjitha meridionat, që gjithë njerëzit të cilët e ngrajtën bajrakin e të cilën shkruan La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ne i përshëndesim gjithë gjem të cilët janë radhitur në radhat e gjematit të cilët janë të angazhuar për ngritjen e fjales Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu dhe për mposhtjen asaj që në këtë botë për të mposhtër është. Sot në temën tonë të hapur, në lidhe me qëndrimin e fort të muslimanit edhe ngritjen edhe madhrinë e ti, do të mire me disa ajetën i vargët vogël të shkurt të ajetëve edhe në hadithin e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, i cili është spjeguesi më i bukur edhe spjeguesi më i qartë i fjalës Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu. E Kurani edhe sunneti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam bojnë një gjë e cila ka emrin Islam. Të nderuar besimtar, në hijen e kupollës së shtëpisë Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu meriton që të spjegohet çdo gjë sa më për drejti e kësaj fe, këtij dini, këtij besimi të dashur. Nëse në hijet e kupollave të xhamive nuk spjegohen gjanat të qarta ashtu si që ka deshtë Allahu Gjelle Gjelaluhu, edhe ashtu si që a i ka sëqaru dhe i ka lën të qarta në durët e sëqaruzve, atëherë jashta në murnave të xhamis me sigurise ash e qartë se asë gjëma e drejt nuk ka met. Në Kurani Kerim, në suratul Enfal, ajeti 15 edhe ajeti 16, Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu thot në formën e thirjes më të dashurve, se Kurani Kerimi dalohet për ka thirja në di pjesë. Allahu Gjelle Gjelaluhu i thret disa njerëz në këtë botë: o ju njerëz, ati përfshin muslimanët edhe jo muslimanët, e një pjesë në vete, do të thot, të cilët i donë masë shumë të aj edhe i ngrit në gjdo rast i ka thirë me emën qeter, me epitet krejtësisht qeter, me sinonim krejtësisht qeter, thot: ja juhelledhina amenu, o ju të besimit, o ju të imanit, do të thot, ju jeni diçka të veçant, ju nuk jeni si gjithë njerëzit. A u futeti në nëhijet e fjalisa Allahu Gjelle Gjelaluhu: o ju mu'min, o ju besimtar, duesh me kuptu më njëherë se ti e Allahu Gjelle Gjelaluhu për të thot, o ti i veçant. Nuk jeti ai që ka ardhur me fal gjumon me atë që ka shkuën kish. Nuk jeti ai që ka ardhur namazin e gjumos me fal, edhe ke hinë në shtëpinë e Allahut, në shtëpinë e Allahut Xhelle Xhelalu, me atë që sot se din cëla ditë është. Nuk jeti i barabart me atë që sulmon veprimin tan sot që ka ardhur me bë për Allahun Xhelle Xhelalu. Nuk jeti i barabart me atë që mendon se për me hecë të para apo me shku me një vend të caktuar e para puna është ajo, puna e para është ajo e cila sot për te flitet me të modhe, prej fes pak duhet mu largu, prej hoxalarve pak ma larg, prej besimit pak ma larg, prej islamit pak ma larg, prej vajzit pak ma larg, prej namazit pak ma larg,
se kinëse këto punë kur të heken pak prej popullit ton, populli jon do t'i ketë si pak ma t'hapën, do të shofe ma larkë. Inderuar i gjemot, me lënjën e gjamis, me lënjën e gjumas, me lënjën e namazit, me lënjën e Ramazanit, me lënjën e derseve, me largimin prej vajzeve dhe vajzeve që marë në për gjamia, me largimin e ligjeratave të Kur'anit edhe të hadisit, mbyllën sit. Umetit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam i zvoglohet të pamurit e sinit, a i shef shumë afer, ati faktikisht i jetë shumë pak drit, a i me atë drit s'ka mundësi me pama tepër, se rrugën për me shku edhe me ardhë, deri në vendin ku ka i një pun të kësaj dunjoj, edhe prap këthejnë në shtëpin e veti verëbër. Inderuar i gjemot, ishte para 1500 viteve bota kështu, ishte bota para se të vjen islami mu kështu si ashtë sot, njerëzit nuk e dojshin të vërtetën, njerëzit luftojshin edhe ata, por luftojshin e gjakun e derdhjes e gjakut të ignorancës, ja dërshin gjakun vlau vlaut. Allahu Gjelle Gjelalu derdhjes e gjakut vlau vlaut, i vuni një emën të bukur në Kurani Kerim për me në nëzirë pra asaj krize, tha kuntum ala shefa hufratim minë në nërë, tha ju ishi me një grobë të madhe të zjarit të ndezur, ju ishi kur? Atëherë kur s'keshi islam, atëherë kur s'patët Muhammed pris, atëherë kur s'patët ulemo, atëherë kur dili juve ju nëzake ndryshe, atëherë kur s'patët sistem hinor për regullimin e qeshtjes në paq edhe në luft, atëherë ju ishi asisoj, atëherë ju nuk ishi kush me ju ullëzu. Mu për atë shkak i kemi thonë periudës juaj 5 shekullore mes Isës edhe Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, periudha e ignorancës, periudha e humbjes. Ju 5 shekuj keni qenë të humbër, spaku keni qenë të humbër, faktikisht ju s'keni pas mundësi Allahun me njoft në çdo kohë prej kohave. Mas ardhjes Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kur të veproni si veprimet që kanë besu edhe kanë vepru, su kur para Muhammedit, asisoj i jeni. S'keni ju dalim përka gjahilijeti edhe përka ignoranca, pëse jeni mas Muhammedit me ato që kanë qenë para Muhammedit, nëse si ato veproni. Nuk keni dalim fare. Pse? Ignoranca është ignorancë, gjahli është gjahli, padituria është padituri në gjitha visët, edhe në gjitha vendet, në gjitha kohët. Dituria, besimi vërtet, rruga e shëndosh e trasuar nga Allahu Gjelle Gjelalu, nëse ndjekët në gjitha kohët edhe në gjitha vendet është një, ajo meriton ndihmën e Allahu Gjelle Gjelalu vë Gjelle Shanu. Fa Allahu në Kur'an në ajetin 15 edhe në ajetin 16 në suratul Anfal, ja juha alladhina amanu, o ju të veçantit, o ju që unë i dua, o besimtar, o musliman, i dha lakitum u ledhin e kafaru, nëse një dit për i ditve, u takoni ju me ato që nuk besojnë mua, tha Allahu Gjelle Gjelaluhu. E ka fjallën, takohen i bal për bal me ta. O ju, nëse vjen momenti që ju bal për bal me ta, u takoni, tha Allahu Gjelle Gjelaluhu në kare në krimë. Felatu walluhumul adbar, mësja u këthe një shpinën. Fa Allahu Gjelle Gjelaluhu, mësja u këthe një shpinën. Felatu walluhumul adbar, prej dërësit që ka ardhë me ngu, e i mjeri ti që halas ke hinë gjami, i mjeri ti që ven me falë gjumon, e halas je mrenda, edhe me ndonë se je gjemati i kësa i gjumonë, me ndonë se je gjemoti i këti islami, o ju politikan të cilët sot e keni momentin me qenë në safin e partë të gjamiës për namazin e gjumos, e ndoshta mos jeni në kafe të esqaru një problem politik të raf me dikan helbet, ndoshta mos do t'ja qiloni. Jo, ju nuk e keni qelu kur se keni qelu kalendarin me ndjes qfar dita sot. Ju keni humë bati në atë moment kur keni mendu se për mu angazhu për qeshtjen komptare, ka është e mundur edhe më u largu pak se na për e punojmë një pun e cila shkon në profitin e popullit edhe me qenë sa është e gjumo. Në mëngjes e keni humë rrugën.
kan i humbë rrugën në mëngjes. Ash momenti, ash momenti tjetër, ash momenti Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu, ash caktimi i ti qka me bo, qëtërsen nuk e kompenzon mo, me qëtërsen nuk kompenzohet fare. Tha ja i juha ledhina amenu, o ju të veçantët, o ju musliman, o ju besimtar. Idha lakitumu ledhina kafaru, felatu walluhumu l'adbar. Nëse i takoni qafirat një dit prej ditve bal për bal, tha Allahum mos jam këthe një shpinën. Mos jam këthe një shpinën. Ata që i sot në këtë ditë, mendojnë se për me umar me politikën profitare të kombit, ashtë sprish punë dhe mësë me shku në gjami, ato veç ja kanë këthi shpinën qështjës. Qështja e popullit e ka shpinën e këthirë në atë rast. Në unë këta e thamë në kursi në gjamiës me përgjërsi, e thamë me përgjërsi kuranore, e mbështetin e fjallën e Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu. Përshkak se në sistemin demokratik, e nëse edhe e lam islamin ma në një moment, edhe flasim në sistemin demokratik, i cili është i përzier mirë me gjahiljet, i cili është i vuar në bazët e gjahiljetit, edhe atje kemi argumente se kemi të drejt me thonë kështu, kur një fmi me një platë, me një shesh, prej shesheve të Gjermanijës, del edhe thot, di arogante politikana e Europas, të politikanat arogant të Evropës me qanë të ndorë, nuk po dinë se qka duhet me bo për qeshtjën e Kosovës, na edhe ma te për kemi të drejta me këshilu njëri unë tonë, i cili sot në këtë ditë me ndonë se ka edhe e hanë pazari edhe një qetër punë jashtë të namazit gjumos. Kësa i thojnë këthyrja e shpinës qeshtjës me të cilën mirësh. Inderuar i gjëmot, Allahu Gjelle Gjelalu unë kurani kerime për men fjallën luft. Mirë pa i gjithmonë nuk e ka për qëllim luftën e nëzët. A i ka për qëllim gjitha format e luftës. Njënja form prej formës e luftës ashtë ajo që unë e spjegoj në gjami sot. Ajo ashtë tin këtë vakt me pasar në gjami me himrena. Tin këtë ko me pasar në gjami me himrena. Në shumë raste kam thonë si hosh gjamije. Në shumë raste shkolla ka principin e bukur shumë. Atje rezilja hinë zënsët, hinë mësusi. Kështu a regulli, ashtë ki regull shumë i bukur, ashtë ki regull për të mbajtë edhe për mbajtë edhe mbështetë për gjithmonë, se zbandrishe, zilja, mëzënsit, mësusi. Kur të rajë zilja, del, zilja, mësusi, mëzënsit, për medal, vetëm të muslimanët, të cilët po kanë qefë këtë islamin me pa të lullzuar, po pysin ku janë muslimanët, edhi ku janë muslimanët, një pjesë e muslimanëve jeti me 6 milion shqiptar, 7 milion shqiptar në Balkan, i cili nuk i ke men të muslimanët momentalisht, po i ke men të atap të cilët e ke farz prej ative me hum besimin, e ke farz besimin me tërheq prej ative, mos me ju besu, farz e ke. E mirë, nëse na 7 milion javë kemi këthi islamit shpinën edhe i kemi shpresat të qertë, edhe një 7 milion me një vend, edhe një 100 milion me një vend, edhe një 50 milion me një vend, kejtë e kanë hekë, ja kanë këthi islamit shpinën, i kanë me një vend mend ku i keti, asash turp ti me pitë pastaj ku janë muslimanët ta. Muslimanët janë atje ku ti je një gisht e je këput vetë me vullnetin tanë prej dorës. Atje janë muslimanët. Muslimanët janë atje ku ti, politikisht, mentalisht, fizikisht, psikikisht, je sociologikisht, je në tana onët, i okupume dhe i mendon për qerët, mendon se atje ke fatin ku fati tu ka morë në vitin 1918, ti hala mendon se fatin e ke agje, ti je një gisht që je këput prej dorës muslimanëve, apo trupit islam për i dhemë. Trupit islam për i dhemë shumë që je këput. Atje je. Ja ke këthe shpinën, fa Allahu Gjelle Gjelaluhu, felatu velluhu më ledbar, fa mos ja këta një shpinën. O men ju vellihim ja u me idhin dubura, fa pa aj që ja këta një shpinën. Pa aj që ja këta një, fa Allahu Gjelle Gjelaluhu shpinën. Fa ka të drejt, në Kurani Kerim, fa ka të drejt, në diraste. Ka të drejt në diraste. Rasti numër një, nëse ana tjetra është shumë fisht. Rasti numër 2,
të cilën e ka legalizu Islami edhe Kurani Kerimi. Ka thonë nëse është punë taktike, edhe nëse është punë strategjike. Në aspektin strategjik është lejuar në Islam, ama jo individualisht, jo ball për ball, në momentet ball për ball me ju kthi shpina, ndalohet rrept. I nderuar i xhamat, çka ka pra pasoja e kthirjes shpinës, çka është? Jan dy gjona. Në numrin 1 Kurani i Kerim Suratul Anfal, në ajetin 16, Allahu Jalla Jalalu ka thon, pasoja një është ba'u bi ghadabin min Allah. Në këtë dunja, në këtë botë meritojnë hidhrimin e Allahu Jalla Jalalu wa Jalla Shanu. Në këtë botë këtu para se të vdesni, e meritoni dënimin e hidhrimin e Allahu Jalla Jalalu. Do të thotë, Allahu është i hidhruar në popullin i cili anë miku të vetë ja këthen shpinë. Ashtë i hidhruar. Po s'ka në konë shumë e modhe, idhënohet, të ne pajtohet. Dojnë njerëzit, të cilët din, me li lafin me uj, vaj u liri, për të tërheq, për të nëzjerë prej përgjithsijës, thojnë, Allahu Gjelle Gjelari u Hoxha Efendi, kemi ngu prej o gjallarve për para shumë edhe na. Kanë thonë ulemat e ma hershëm, se a i idhënohet një me, ama e ka rahmetin e marë. E ka rahmetin e mal, dhe me thonë, pajtohet shpejt edhe kryet problemi. Inderuar i gjemot, edhe njënja, edhe qetra janë të vërteta. Të dijat janë norma kuranore. Allahu i hidhrohet, ashe vërtet. Ashe vërtet se pajtohet, ashe vërtet se ka mëshirën e mal, modhe. Ashe vërtet se i ka 99 emna, 100 emna të ati, ma shumë janë mëshiruës. Mbi 60-70 ati flasin për rahmetin e ti. Mirë pa i thanë Kurani Kerim kështu. Tha kabilu të ubi, tha gafiru dhenbi, wa kabilu të ubi, tha unë ja u fali të këshijat, ja u fali gjunot, unë ja u pranoj pendimin, edhe tha, shedid le e kab, tha dënoj ashpër, tha unë edhe këtë baj, unë dënoj ashpër, Luajnë në ledhine këfaru min bëni Israel, ala lisani Dawuda wa Isab në Marjam, tha janë malku, i kam malku jahudët, që futët i kam malku, ato që po e sundojnë Palestinën prej 40 vitit 48, edhe po e sundojnë deri sot, edhe na po e shofë mi mësi, e kemi mri formimin e shtetit, ato që se kanë mri e di në përmet lezimit, prej vitit 28 është formu shtetit që i fut në tokat e Palestinës. Prej atë herë po bohen krimët në si përfaqe pandër pre, Amerikanët e kishin gjiku aktin terrorist, i kishin gjiku filan rezolutën, Gjermanët nuk ishin pajtu ma atë që i po e ban Israili, nuk ish pajtu Anglia me veprimin e Moshe Dayanit, Golda Meiri i kishin ma filan aksionin, gjithë bote e kishin denu, ama lagjet po ndërtohen, xhamit po prishen, kudusit i ka hi bageri urfuni për skatri po i hin, për me bo një tunel kalimi, qëllimi për me urrënu xhamia e Sulejman a.s. me ra për mita, e pastaj kishë qenë ingjineri jo i vetëdijshëm se çka po ndodh, njëri pup mitralezin ditën e gjumo, 155 të vrarë në xhamin e kudusit, të e falë gjumon në gjigji shpallun i pa vetëdijshëm, pësi që i kishë i lodhëm. Kejtë këto, i shofi njërës të tonë ku pëndodhin, taj qka ka hartu këtë program e kanë besimin. Taj e kanë besimin. Kësaja nuk i thojnë këthirja shpinës. Kjo a këthirja shpinës. Inderuar i gjemot. Unë jam i vetë dishëm se këto janë të mdoja për gjematin tonë. Unë jam i vetë dishëm se këto fjalë duke me qenë njeri i shkollum për me i përpunu me ditë qka jemi të folna. Unë e di që gjemati jam gjografin pak e ditë. Unë e di që gjëmati jem skenografin e derset të pregadit, unë nuk e ka shumë qartë se keq ka pëndodh, e kam të qartë atë, mirë po. Edhe a i fmiu, i cili shkon me babën e vetë në fush, e baba i vetë pregadit një punë në rënë ati, a i shqyqon prej mejgjës nuk e din shka atë u bo, po a i baba se në lenë për atër të ati për e bo punë. Se a i s'po e din, a i se në lenë për e bo, a i e ban atë lejën e vetë. A e krinë punën e vetë, se thot, ki kur të rritët e din. Unë po kam dëshirë që gjemati jonë në të rritët e ta dije. Unë po kam dëshirë prej kejtë gjemati tonë, rinia jonë në të rritët e ta dije. Në ta dije një herë për gjithë mund, sa Allah u tha, që të qifutët,
Që të jahudita i kam malku un mu për atë një diplomat, ndoko se spjegu më herët, një diplomat palestinez i tha një diplomatit që fut me një mledhje zyrtare të hapun, nuk ishte punë më shafta jo. Tha, do t'ju presim derin të fundit. Kështu thot, tha Kurani jon, kështu thot feja islame, do t'ju presim derin të fundit, deri sa do t'vjen dita guri, do t'thot, o ti musliman, hasë praje këtë jahudin që jam shef mas muhe. Tha jahudia, këta e thot edhe të vrati. Tha këta e besojmë na. Tha kjo është edhe në besimin ton. Mirë po, ju nuk jeni ato, than, për atë nëse kemi frikë, se ju nuk jeni ato. Tha kush pra, tha ato kur ta mushin gjamiën saba, së kur shka pe mushin në gjumo, tha atëherë. Kur ta mushin në gjamiën namaz sabajt, së kur shka e mushin në gjumo, tha atëherë do të ndodha jo. Jo shti një mratë prej mratëve kur 80 milion dolari hargjon për një natë në Baden-Baden, në qitetin Baden-Baden në Gjermani. Jo shti, tha jo, ju nuk jeni ato faktikisht. Si po mendon ti? Si po mendon ti? Me i nej dikuj barë për balë, këthizën jasht? Po mendon ti se me i rinë dikuj balë për balë, qikat e dhe gratë, ajo pala qeter me të cilin ke punë, me dalë zirtarisht me ti lavdru se kishi pas gratë mira, po se kishmi ditë? Që ajo palë me të cilin ke punë, po thojnë, imaliste dobre zhenë në ismo znali. Shumë gratë mira kishi pas, tashi qitet me këdanë. Si po mendon me i nejtë për balë, dikuja pala qeter ti e të thotë, unë vetëm një televizor prej televizorëve t'juve jam të shiqu, se atje ish ma interesant se të na. Jo tha Allahu Gjelle Gjelaluhu. Tha, jahudit i kam malku për një pun. Tha, atë punën që e banën ato ishte. Kenu, lajetën, ahona, munkerin, faalu. Tha, kërku i si thëj ke mos e ke i gabim. Tha, mu për ketë jahudit i kam malku. Kërku i si thëj ke mos e ke i gabim. Tha, pa të nëhek dorë prej këshilit një një qetrit. Tha Allahu Gjelle Gjelaluhu i malkova unë ata. A ba një pytje? A kemi hek dorë prej njëni qetrit? Kemi hek dorë prej njëni qetrit, mësë tutë se skurit është fare, thuj. Kemi hek dorë prej njëni qetrit. A po gudzon dikush me i thonë mos e ke gabim? A po gudzon dikush në rrugë me i thonë mos e ke gabim? Jo, kush ka po donë në rrugë po banë? Kush ka po donë në qatë vajndi po donë po mjell? Kush ka po donë shvarvendi po donë po ndërton? Kush ka po donë shtën fjalë me full pe full? Kush ka e ka njët me bodi shka po e banë? Njoni ja ka mormenja se banë tash në këtë kohë me qelë videoklube ka qelë. Ka arru se videoklubi në mesin e muslimanve asha moralitet. Qetri po shetë kaseta, të cilët kaseta janë bazë e shkatrimit të moralit, a i po thotë kjo është biznis. A i po thotë kështu, po ti mos e blej, unë anis e po e shes, ti mos e blej. Kjo është fakt, është kjo argument, është kjo arsije për këta, jo, kjo sa është arsije. Ta shtë të shqyqoni të rrit ju, po ju lajmëroj unë, ju e dini ma mirë se unë, po unë kam bërgjë, se në Macedoni po hinë një biznis i ri, këto dita që po vjenë. Halas ka hinë dheri tashë, tashë do të hinë, ashtë marë akcioni me shti, a i biznis do të hinë familjet e tona me preteksin se kjo sa është problem, ose kjo është problem i mërëndshëm i familjes ku zgudzon ti me mu mërzit, me mu përzi muhe. Po hinë, kadal, unë ju lajmëroj juve këtë ka 4 vetë, ka 5 vetë për para, ama gjëmati jo në kanë adetë thdojnë mas 80 viteve, a i hoxha a i shpaskoni me që ma i pia të herë e kishë ditë. Ama kur kështu thdojnë, 2035-ën, masit përëndojnë djeli jonë, qëfar biznisi pohin? Të më falë, unë s'kam qëtër fjallor. Unë do të apërdori fjallorin alegorik temin në lidhe me këtë biznis që pohin në gjamim, këtu në Macedoni, në popullin tonë. Emrin e ka stimulativi seksual. Mjetët stimuluese, qështu e ka emrin? Mjetët stimuluese. Më mpyt për jashtë të gjamiës, shka janë ato mujme t'i kalzu. Në gjamiës mujme i kalzu, ato se në niveli moralit të na ashme do e mos të jetë ngritur. Fjallë ori unë du të me qeni mbrojtur prej gjonave të ndita.
e ma ku do mos, e ma qka thueti për punën edhe veprimin ton. Se njeni prej njerëzve jo musliman thanë Macedonini dit, se pasi që këto në Evropë janë, pse mos tjenë edhe të na? A i tha masi në Evropë të janë moti, egzistojnë moti edhe përdorën, shka kam së pëngon gjohë që edhe na me i përdorë. Me siguri se nuk do të me siguri se nuk do të pengon. Nuk do të pengon me siguri. Un po tham, edhe i bindur po tham se tritë ton do të thojnë kur të hija ai biznesi këtu, i ative mjeteve do të thojnë, "S'pengon gjë kjo." Se edhe me dal zhveshur femrat e tona në televizor edhe në koncert ishte bajat pun para një kohës shumë të shkurt para nesh. Bajat pun, po sot s'ash bajat. Sot s'ash bajat edhe në dhomë me shiqiu. Së thash bajat edhe me i blej kasetat. Po, jo thash bajat. Po, ash bile po i thujmë tash në fjallorin modern. Po i thujmë emancipimi i femrës. A dini gjemotin dërshëm të cilë... Fjallë prapë e thamë me përgjërsi. E thamë... Dalim para ekranit BBC-s edhe CNN-it edhe e thujmë balin qelë. E thujmë balin qelë. E di që qërë se thujmë, po ne e thujmë. Në emrin e Allahu Gjelle Gjelalu e thujmë. E thujmë me emrin e Islamit. E thojmë se ishte për neve bajat, sot sa është bajat, se qertë më arritën të atrasojnë në rrugën që epshi i njeriu të pranën. Epshi i njeriu të pranën edhe e njefë për jo bajat. Mu për atë edhe po kalojnë të ne. Populli jonë duhet të razohet një herë dhe për një herë. Qerve për balë tja vëzot, ajo që ka vlenë për juve dhe ka emrin emancipim, na fjallën emancipim e kuptojmë në njën e fjallorit ton për shkak se emancipim të na është qëtërsen e të na emancipim në kuptimin e emancipimit evropian në fjallorin ton e ka emnin shkatrim e ka shkatrim emnin me përgjësi e themi e mbrojmë këta para gjithë ekraneve but nore e mbrojmë se nëse emancipim është femna me hes me mini të na shkatrim. Nëse është emancipim me shku pa lejen e babës edhe të nonës të na shkatrim. Nëse emancipim i thujnë me shku edhe me ardhë, me gjithë cëllin gjallë duhe, me elonë cëllin gjallë duhe, me morë, të na shkatrim. Për shkak se na sistemi jona qëtër. Sistemi jone ka emnin morali i femnës. Sistemi jone ka emnin morali i djallit. Sistemi jone ka emnin sistemi i jetës familjare në soazat e edukatës islame. Edukata islame shka është? Shka të me thonë fjallë edukat islame? Edukat islame shqip katunar që të me thonë ngritje. Me ungrit për pjetë. Ka thonë men la haja e lehu la din e le. Rasullullah alesat të sërëm, kush s'ka turp s'ka fe. El haja u, në hadisin qëtër, el haja u, wal imanu, kurana u gjemian, marja edhe imani janë bineq, ka thonë. I dha rufi a haduhu ma rufi al akar, kur të ngrehet një, një ngrehet edhe qetra. Pra, me një popull për me i thonë një gjohës emancipim në Francë, a që maj spari nuk eksiston e qka e ko emnin marë. Kur të heket ajo, kejtë gjonët janë normal. Më të më pyti një gjallë në qytet, para një javë më tha, pse ho gjo këto gjona pra për i pranon populli, njeriu, pse për janë pranush me kështu tha, e fjalë të juve s'po deportojnë kolaj. Pse këto shumë për janë pranushme. Po, janë pranushme. Se epshi i smuar ka dalë në derë, kur për rrët dera, po e pranon mikun. Të më falësh. Të më falësh i nderuar i besimtar. Kur ka rrët derë, fjale Allahu Gjelle Gjelalu, a gjithë për mrena delbi a qelë derën epshi i smut. A i thot, jo, këtë mësafir nuk e dojmë, kisa është mësafiri jonë. Kur të raje kaseta e videos me smundje amorale mrenda, të derajote del epshi i smut, thot, po, këtë jemi të e prit, edhe ja qelë dirë të mdoja, për qatë për pranon. Mu për këtë për e pranon. Nuk i ka fajet fjale Allahut, nuk i ka fjalet fjale Muhammed Mustafa, sistemi ti, i ka fjalet epshi i smuar, a i gjithë mund për ngrejnë në telefonin. Që që tash, të shpia ti nëse, runa zët, nëse me një shpi të popullit dikun, ka një qik, ka një qik e cila ka epshin e smuar, edhe ka lidhje me një gjallë, me një vene gjallë e provon me full në telefon me ta të shpia.
a i ka vlaznit edhe babën edhe ketë. Kur ta ngrejë telefonin baba, veç e ngrejë telefonin, a i crak mbyllët, edhe ke mbyllë. Dhe dashti me fol njoni, po e msheli, U pre lidhja, sa pre lidhja? E ka pre a i lidhja. Me pas dalja e qika smutë, su pre ke lidhja, vazhdoj ke muhabeti spirë. E pave që shpojika, hinë gjonat kështu, hinë gjonat në popull kështu, kështu pra depërtojnë edhe ato politike, kështu depërtojnë edhe ato ekonomike për ta smu ekonomien tone, kështu depërtojnë ideja të gjemë të tonë se me punu s'ka hesap. Edhe kjo ka ardhë në përmet një telefoni prej lojeve të telefonave. Edhe kjo ka ardhë në përmet një lojit të reklamave prej reklamave. Edhe kjo ka ardhë në përmet një... Ka hi në përmet kanaleve të bindjes se s'ka hesap. Edhe tash ti për i shef me qindra mija djem durt në gjepa, e ato kur një punë se bojnë, a vërteta është se kanë mundësi me i bot disa punë. Ato s'kanë mundësi me hinë fabrikë me punu se na mo të qartë e kemi pëse s'kemi mundësi me hinë fabrikë. Ato s'kanë mundësi me u bom me uniform me kri një punë se mo të qartë e kemi, s'ka nevoj me diskutu, po kanë mundësi mrekulli me bonë arët e veta. Ama s'ka hesap. Ate që e kam thonë para di viteve prapë e teki. S'ka hesap, pra nga rapër delë, unë për qatë tash të fjali foli, këto gjona nuk i folim në në vesh gjëmotin dërshëm kur njëse me rabur. I folim pra në verë këto. Nuk ka hesap. Se oranjeria e velesit të fshati qashka. Ajo ka hesap. Ajo duhet me shqit. Për qatë s'ka hesap në fushtjuve. Se molat pires në duhet me ardhë më shqit 180 kamiona në slupçan për një dimën. Për atë s'ka hesap, se atë ajë duhet me shqit. S'ka hesap. Duhet me ble ketë prej Bugarie, për atë s'ka hesap. Duhet me ble Bath Turkije, për atë s'ka hesap. Duhet me arë Bostani prej Ironit. Me ushit tash momentalisht tre markë, nuk ka hesap, se për Ironit duhet me arë me ushit këtu. Këtu s'ka hesap. Se këtu së në nëzirim na, na panajlone kemi nëzirë mas 7 jave prej datës sodit. Panajlon mas 7 jave prej datës sodit e kemi nëzirë në këtë fush. Ka hesap, apo, e menajlon? Menajlon që është i një kile gjimë sa shvakti. Ama unë e di gjëmatin tonë shfar mentaliteti kanë. Gjëmati jonë me këtë mentalitet mas gjumohës i thujnë hodgjës, shire ku hi, ku sa më punave? Thujnë gjëmati jonë, po mirëve ti asën të ekshirat vajzin tana, e kësa i thujnë jo vajz gjëmati jonë, kësa i thujnë jo vajz. Thujnë hodgja në ekonomi, ani do rebela, që mendojnë se kanë shkollu për ekonomie një atë difatose ekonomike kanë lezu, thënë hoxha, po hinë të mëntonë. Kinë se ekonomia është bon në native. O, inderuar i gjemot, ekonomia, psikologjia, sociologjia, teknika, teknologjia, medicina, biologjia, seizmologjia, ndërtimi, zhvillimi, në fjallë zhvillimi gjithë sejt, na jemi nëna ati. Islami është non e bab e zhvillimit. Për atena se të kapim për të punë, me krenariri një stoni, thojmë, ori një, keni hesab, keni. Keni hesab, keni. E kur s'po keni hesab me punu, e dini në cëllin hesab për ju qesin qërë, për ju qesin hesab hiq pa punu. Në atë fushën hesab pa punu. Nëse me punu s'keni hesap, a keni hesap mës me punu? Angazhoni mjell në bereqetin i cili nuk shqitët. Inderuar i gjemat, mjell në bereqetin i cili nuk shqitët. Si mës që shqitët qonë ndrenic, si mës që shqitët qonë ja u fukarave shka kanë hal, si mës që shqitët qonë në Shqipëri, qonë në Shqipëri, o, inderuar i gjemat, 50.000 familje, asë 1 cm katror se kanë shtrojë. 50.000 familje, asë 1 cm katror shtroj se kanë tokë flenë. Qone? Qone se Allahu Gjellë Gjelaluhu islamin e ka zbrit sistem. Islamin e ka zbrit sistem, tha, wa jes elune ke ma dha jun fikun, tha Allahu Gjellë Gjelaluhu, o Muhammed, të pysin shkat japim, thuj, kulil afua, jipne atë shkas ju duhet me hongër për sot vlasnimit ju. Kja sistemi Allahu Gjellë Gjellaluhu.
nuk ka sistem i cili mëson me dhonë në sheshin hoshtraset në kellnat Bahnhof. Nuk ka ai sistemi. A gjenë Gjermani për me dhidhon fukaraz duhet me dal nudhe. Si të lipësht, duhet me dal nudhe, mira gitarës gjithë ditën e lume, e Gjermanët pasanik me shëshira që si një fenik. Halas ka ndullë di fenik. Konzervën e sardines e nona i shkalip. Ndë gjoni mirë, në Gjermani të Kellner Bahnhof, në stacionin kryesor në Kellner të kishe e modhe, ati kalojnë me mija njerëz në dita a i shkalip konzervën e sardines e nën tukë. E dini pse nën konzervën e sardines? Se e din se gjithë ditën ma shumë se 50 fenikë se një merë. Shumë burën e modhe bile e kanu, ku ka dalaj me lipë. Allahu Gjelle Gjelaluhu ka thonë Kurani Kerim, o jes elune ke madha jun fikun, tha të pysin ti e qka t'japim, thuju, el afua, thuju atë qka s'ju duhet për sot kejt jipne, vlaznive jipnjav, nesër ju këthet, unë po këthem, të pjese e dit, e idhnimit Allahu Gjelle Gjelaluhu, nëse ju o musliman ja këtheni shpinën panës tjetër Allahu tha në numri një jam i idhruar në ju si tjedhnohem shka bo si tjedhnohet Allahu Gjelle Gjelleru neve o men arada an dhikri qële kurani kerimin surat taha o men arada an dhikri fe in në lehu me ishet në dënka nëse ja këtheni shpinën tha sistemi tem keni me jetu me brenga jet me brenga në këtë bot a fjala breng nuk e ka kuptimin meq fjala breng kuran nuk e ka kuptimin vi pros këtum fjala breng e ka kuptimin kuran i kerim problem i cili nuk zgjidhët mas pak ti një shekull fjala breng kuran e ka kuptimin problem i cili nuk zgjidhët mas pak ti një shekull për shkak se thurët shumë thurët keq tha waman arada an dhikri fejnë në lehu me ishet e ndanka jetës juvë se një gjoni fijen e zgjidhjës se një gjoni jetës juvë vegzën a mën përja gjoni vegzën? Jo, së në përja gjoni vegzën unë kam bindje se po dhe ata frikë bile të papa në Vatikan a i do t'ja zgjidhe vegzën problemi tonë se a i zgjidhe vegzë atë kalzoj për papën papa është institut për vurjen e vegzave jo për mi zgjidh, për me i lidh vegzat, a i lidh vegzat. Shka një zgjidh të papa? Njoni shko vizito titë në banë tavaf, njoni vizito papa në banë tavaf, që të banë i tavaf? Po njoni do shë qabën me shku tavaf, jo, ti më shko me bo qabën tavaf. Ti shka ki me shku në qabën më shko se ka vaktin shti, a ti shko banë e papa në tavaf, hajtë urnë. O musliman inderuar, o besimtar, s'kemi qëllim qëtër përveç se hapjen e derës së të menduarit, një derë, një dritare të menduarit fillojsh me mendu drejt. Tha unë jam i hidhruar, nëse hidhruem unë në tje jetën me brenga. Tha e di, numërin di, tha, walahum adhabun elim, nesër ditën e gjikimit, denim të ashpër. Wabi selmasir i mjeri ti ku ke mu këthi. Wabi selmasir, mjerë, qëfar këthimi, vaj, qëfar këthimi. Këthim gjahenemit, ja ki këthi u dhe së Allahu Gjelle Gjelalu shpinën. Tha Rasulullah a.s. në hadis, o mësimtar, tha kemi 7 gjona, jo absolute, jo të kryme, po 7 të caktuara prej qerave se ka ma shumë. Tha 7 gjona, por osisu metin tem që largon, se janë të mdoja. Të parën e ka cek e shirku billah, largonu prej këtive, e para shirkë Allahut me i borë tak. E pastaj, 6 gjona qerat ka thonë në baraz pesh vinë me këta, janë ranë sa kjo e para. Ka thonë shirkë si ti banjshë Allahut Gjelle Gjelalu Stafali. E pastaj, 6 qerat e poshtë, janë e kanë tretmonin e kësajt modhe, me një dalim shumë të vogël që pritët me u falë në esër në nëhijen, e shefatit Muhammed Mustafa si ta meritojmë. E kush janë ato? Tha, mësë banë shirkë nëmër një. Tha, wa katlu nëfës, mësë mbitë laun, mësë derë gjakun e njeriut vla, se ka thonë Kurani Kerim, men katala nëfësën bi gajri nëfës,
فكأنما قتل الناس جميعا كش ميت فلاون كتبوت كميت نرزين اجث نرزين كميت اذا براتا كامو برجيج يو برني نيري كامو برجيج برجيث اشبير تاتي نرزين سيكا فار الله سيكا مبيت كيت كتو اذا ومن احياها فكأنما احيا الناس جميعا اي چه مدهموي فلاون اي چه اذا فلاون نديتا تفشتيرا a i tha ngriti njerëzin, e gjallënoj njerëzin, edhe a i ka se vapët nesër kejt njerëzin, sikur se me pas gjallënu. A i ka kejt se vapët e kejve. Tha, mos mit njeri. O katlu nëfësën leti i harram Allah, illa bil haq. Tha, në numërin tre, Allah, Rasulullah s.a.s. wa aklu rriba, tha, mos e ha ka motë, mos e ha fajdën. Ik pi para me fajde. Ik pi asaj, mos e ha fajden, tha Rasulullah. Sa gjenal, te shirki. A gjenal bjen. Ik pi kësaj. O aklu mali ljetim. Tha mos e ha pasunin jetimit. Allahu Gjelle Gjelalu, për jetimin ka zbrit statut special. Të zgjeruar, ama ja autonomi. Ja autonomi. Pavarësi. Allahu Gjelle Gjelalu, për jetimin ka zbrit sistem. Jo sistem autonom. Edhe në sistem të panvarun. Ka thon, jetë malin e jetimit zgudzon me prek. Zgudzon me prek fare. Ka thon, wala të krabu male li jetim. Ka thon, mos ju afro pasurijës jetimit. Jo me prek. Ka thon, mos ju afro. Do të thot, nëse Allahu Gjelle Gjelalu thot, kësaj letre mos me ju afru, do me thon, s'ke drejt as me këshir, as me pas, me quhedi, as me moredi, as me ble, as me shit, as me full, as... Hitë s'ke drejta, ka thonë. Ola të krabu male ljetim, ka thonë, mos ju afro. Autonoma, shtetë, republikë, shteti panvarun, ashtë kontinent në vetë jetimi. Kështu duhet jeton njëri ju. Mu për atë shkak, këto sistemat gjahilis, këto sistemat që kanë kri gjahilistike në fakultetet e veta, thujnë kështu. Ti je pakic. Qështu të thujnë? Ti je pakic. E po mirë, e ti sa je? Unë jam 8 milionë. Po ti, 2 milion e gjim strat, pakic. Ja sistem, i kryer, shkollën e kanë të kryer të gjahilat. Shkolla është gjahil, ignoranca është baza. Na jemi 800.000, a ju 799.999. Njama pak, pakic. Allahu Gjelle Gjelalu i ka thonë jetimit, ti je vetë shumic. Veç vetë. Ka thonë je shumic. Për shkak se në islam s'ka shumicë edhe pakicë. S'ka në islam shumicë edhe pakicë. Një njeri është autonomi në veti. Një njeri është shtetë në veti. Një njeri është në veti i panvarun. Miro gjotë ti një njeri është në veti i panvarun. Dishka edhe ti vërsh dunjohës. A pra argumente për këtë, po mëra? E disa letë. Që ditë është kur të ndëgjojsh argumentet e mija si një njeri a i panvarun në vetë. Mësë hecë ti mesit e mi për u? Jo, po a kanë që i panvarun. Mësë hes me kam të mija? Jo. Mësë e kilip me nënteme me qira dhe një herë amatërit shkojnë shërë të në tabina kësham? Jo. Mësë ke zemrën teme në disponim helbet? Jo. A i ke kejt në veti? Kejt tua ta i ke? Për në veti kanë shë pra, ti kanë shë i panvarun. Që interesant, vjetimi një njëri ashtë i panvarun, një popull së mundet me qenë i panvarun. Ja kështu do i kanë mendimet e ngushta. Do kështu ngusht mendojnë këtë bot, e tani qertë jetojnë keq. I nderuar i gjemot. Allahu Gjelle Gjelalu tha, mos e ha malin jetimit, se ke hinë shtetin e huj, mos praka tje. Tha, wale a të krebu malin jetim, na jetin qeter ka pru rezultatin. Ka thonë, inë në ledhine, je kulune e muale ljetama dhulmen, ato që hanë malin jetimit, inë në ma je kulune fi butunihim nara, tha kanë mush barkun e vetë me zjarë. Vëse e slau në sajra, edhe në gjëhenem kanë mu kësi nesër. Tha mos prakni malin e timit. Wa të walli jau më zahaf. Edhe e gjashta gjo me rang prej këtive gjonave e cila është me dirësin ton ka të bëjë sot tha edhe anë mikut mos ja këtheni shpinën ditën e takimit me te. Mos ja këtheni shpinën. Se vrajë shpinë tha Allahu Gjelle Gjelalu e s'ta konsideroj. S'konsiderot, heqë. Edhe vdes edhe s'konsiderot. Tonë nashtë politikanët tjetë shpallin dëshmor se ato s'din mi dalu këtë gjona. Aj u vra dhe u kri, miraman islam janë gjona super, të super studiuara, edhe vrash edhe stkut.
E po u vrape, u vrapi ka shpina, o vllavi jam, unë s'jam të full që shtojnë London. Unë s'jam të spjegu që që konsiderojnë Paris, këta dhe New York. Unë po spjegoj gjona që që thotë Allahu dhe pengamerja, ma New York, ku në i thojnë shahide dhe ku në nuk i thojnë, mu e fara jo punë së mhinu dhe se se di anglishtën. Për qatë së mhinu dhe. Unë e di islamishtën. U vrave ka shpina së konsiderohet. Së të kuot Allahu gjëllishtë, së të marim parasinsh. Tha veç në bale marim parasinsh. Veç në gjokë se marim parasinsh. Veç kjo kuhët. Tha o të welli jo mi zahaf. Tha mos e bani ketë, se te, me këto shtatat hinren, tu shtatat mdoja, largonu. Edhe e fundit, prej shtatave tha, Rasulullah a.s. tha, wa qadhful muhsanet. Tha dhe grave, kur ja u thoni ju një fjalë të ronë, tu ka përci për rrugë. Kalën gruja filonit për rrugë, njëri prej juve thot, që kjo e ka moralin e dobet. Që kjo gruja e ka moralin e dobet. Në këtë rast i meritoni 80 shkopi, edhe meritoni gjikimin mas namazit gjumohas më një herë me u realizu. Të arën gjumoha ki thonë këtë lafë, edhe të kanë një 4 vetë, që ato 4 vetë vinë dëshmojnë të hoxha jëtë, unë pa foli sistemin islam, vinë dëshmojnë të hoxha jëtë se filoni të arën gjami tha për një gruët katunit që i kaloj tha, kjo sa bashë mirë kjo gruja. Hoxhës du të me i kalzu mas namazit gjumohas hoxha kur të krije dersin lajmëron, se kemi mas namazit gjumohas një gjikim islam mos u largoni. Shka paskave? Qelime, ha? Ja, na imi mësumë është qelime me bo. Na veç qelime edhe drejt në gjëneti që i mëri qelime edhe një hatë me i pështeti ma gjë. Dhe kemi një gjikim islam. Shka mu bake? 80 shkopipja i pëshin filonit se kishë fol një fjallë të hinë gjami. I kishë fol një fjallë një gruës të huj një fjallë të ronë. Apo që i kësë filonit. E ku për e bajshin ata? Në gjami mrena. Në gjami mrena si më stizohet gjemoti, që ati jashtë të gjamiës, para gjamiës, kejtë gjemotim ledhën u kolla, rathë dhe hoxha, vetë ajaj, vetë, se më i ditur i duhet. Tha shkopin, tha Rasulullah, shkopim na, ja prunën, tha shumë i trashkana, tha shkoni bim na një matë hol, ja prunën Rasulullah një shkop matë hol në atë rastin e gruës, tha shkoni bim na një matë trash se kana i hol, ja prunën shkopin e tret, tha kana me nije, pa nije, tha bim na, ja prunën shkopin cili kish nije, edhe ja prunën shkopin pa nije, tha, bim na mat njom, tha, kana shumë i thatë, ki i dhem shumë, ja prunën i shkop njom, tha, ki kana shumë i njom, e gjeti shkopin ma adekfat për kryrjen e dënimit në mënirën islame i cili, duhet me i ra një 80 herë, nëse ka meritu 80 herë, as një herë diherë me një ven, as një herë në ekstremitete, edhe as një herë ftyrës, me vdesh, me adesh kaputin, dhëtë mi adesh kaputin, aj për kaputi, kishtë thonë një plak të na, këshin therë, gjemë të vlaznive të shpia kinë se policia për e therit. Mazdar ke me qitë të shpia me lujt me ta pak, aj të parin lavë grozve të kishtë thonë, shkobre qatë kaput be mase. Ju mo e dini pse e ka lipa i kaputin. Ka arru i shkreti se ato të parin lavë të thojnë skini kapu, skini kaput. Parin lavë, më njarë, heke kaputi. E, du të mja hek kaputin me vesh në pijoma. Shka është qëlimi? Shka është gjithë kjo pun? Shka është gjithë kjo saltanat? Thot, edhe du të me i dhim aqë sa mo asaj fjale kur si këthet, edhe du të me met prap njeri me punu për familjen. E kitë qartë sistemin e islamit? Du të me i dhim 80 herë që mo kur atë ve për më staboje, du të me met i shëndosh për me punu për familjen mrapa. Du të me met prap njeri. Kja është bere ma të thatë, bere ma të njëmë, bere ma të gatë, bere ma të holë, bere ma të shkurë. Ki qëlimi është. Jo, bema një losë e në didruna se për e baj filonin se ka aqunë në udhe, ki po delë për ma zemë udhën, e me i ra matë me të parën tra me veshken e gjatë, me ditën veshken e shmajtë. Tone, shka bana? Jo, islami a sistem diturie. Islami është në nivuar në bazat e ilmit, në bazat e diturijës, jo në bazat e gjahilitës, e gjahili kur tërbijës në të banë, asë njare, a i ta merë, ta qetë pikoke, edhe qatë kachore shë ta ka dhënë baba. Nëse e folë këtë fjallë, pra kjo duhet mu botë gjumorë, për ka hala ma interesant, ka hala ma mirë se kjo, ka hala ma mirë se kjo, a i që mbyti një njeri pa faja, gjëve që mbyti ashtu se trim, qardak, edhe ata la imrojnë dëshmitarët të hoxha, se filoni prej këti katune mbyti filonin pa faj, edhe hoxha thot mas gjumohë kemi gjikim. Thot, mas gjumohë kemi gjikim. Qëfar gjikimi? Për e prajshin filonin të ura.
me shpat për e prajshin. Po me shka e kish mitaj, a e kish mit me guri, kish gjujtë dhe i kish rakisht, jo me guri na jo na me shpat, se me guri a i karan njëherë, ban vakina me njëherë, se ne krim lull, shëriatin e Allahut, e me diherë zban se anë zullum, po duhet me shpat. E kush me kur? E binat njërin ati, del familja ati me njërën, familja të mitë minë ke qëtë rënon, edhe hoxat mëra më nëheri i pitë këtë familje, a mësë përja falë një, elbethojnë përja falë, më thëmë, hajë shko të shpia. U bo, jasën përja falë, më heke kri, kur gjosë, bo, një me një, Allah u thanë Kurani Kerim, walakum fil kisasi hajatun, ja ulil elbab, tha, në hakmarjen e shëriatit keni jetë, kështu tha, në hakmarjen me shëriat keni jetë. Tone baba, shka banë? Baba i thot gjallit vetë birë, kur të hasësh për ullë, mësë këshirë të ato gratë e huja, gruja e huj, kutë dojë, shkoja e kanë dërin e vetë me vetë, mësë folë palidhje. Mësë folë se të qesin para gjami e të japin të dhe të shkopi. Allahu pra, nuk e pat për qëllim në surat u nur në kuran, këto të dhe të shkopi me u dhonë, po e pat qëllim ti mësë folë e ato kur së jipën. Mësë folë fjalë, ruje në derin e qetrit, kur jemi kejt në njëhjet e nderit edhe të namuzit, kur jemi kejt në njëhjet e mbrojtjes gjakut njëri qetrit, ajo pala qetër të ne ven në shprehi sot në këtë dërst, spjegimi ajetit të fundit të këti dërsi, të cilin e kemi spjegu, Allahu tha fele të nazau, fe të fshelu, mësë përçani, kështu tha, mësë përçani, mësë përçani se fjale e keqe ju përçan, fjale e ronjë ju përçan, se dërnjë njëri qetrin, runja nderin, namuzin njëri qetrit edhe fjale në gjakun, tha Allahu Gjelle Gjelalu ju konsideroj popull, si t'ju konsideroj popull ju ndihmoj, si t'ju ndihmoj ju në skaku shumë poshtë, tha, fele, i njënësuru kumë Allahu fele ghalib e lekum, tha, fele e të nazehu, fe të fshelu, fe të dheber ju hukum, e nëse këto ju ndodhi, tha, atëhereni për qa mirë, ju del era, edhe humbni para tjerve, fe të dheber ju hukum, ju humbni para tjerve, e tha, o ma lekum min Allahi min velijin vela nësir, e pastaj s'keni mbrojtës, edhe nuk keni zot që ju mbron, edhe nuk keni zot që ju afron ndihmën. Pandihmën e Allahut, nëse vetë me ndoni pandihmën e Allahut, diçka me bo, unë me sigurise, në javët qera, do të spjegojmë në derse tona, a i popol që ndihmon, me ndonë me undihmu, pandihmën e Allahut, valë, kush do tjetaj, edhe a mundet kjo pun me ndodhë dhe në herën bot, me undihmu muslimanet, pa pjesmarjen e ndihmës Allahu Gjelle Gjelalu, ki do tjetë ndoshta derse që do të abojmë në javët që po vinë, elusim Allahun Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu për pranimin e namazit gjumës, ne elusim Allahun Gjelle Gjelaluhu për mbrojtjet e umetit Muhammed Mustafas nga shërri, i shërgjive edhe i shërlive ata që projektojnë shërri në këtë bot, elusim Allahun Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu në njët e hadisit Muhammed Mustafas në të cilin tha, la të të mennau lika al adu, mos keni qef të takoni me anmikun për nëse ju imponot, atëherë pra kam ngulluni, ne elusim Allahun Gjelle Gjelalu që ne mos në takon bal për bal nëse ne imponohet, elusim Allahun që t'jemi kam ngullës në te për shkak se në atras mu ashtë sunet edhe me vludë dhe darsëm, nuk ashtë mo qeter, elusim Allahun Gjelle Gjelalu vë Gjelle Shanu që në këtë ditë gjumë sot dirin mramje, në jep rahmetin e vetë në qënë shivin e ti me mëshirën e ti në arat e tonat, për të cilët dim se kemi nevojë dhe inshallah e meritojmë na edhe lutje tona për hirë të kësaj gjumë e bon kabul sot. Allahu Gjelle Gjelalu ja u dhaf të mundshme intelektualve ton që inteligencën e ative ta islamizojnë. Allahu ja u dhaf të mundshme për të pasurve ton që pasurien dhe atyre ta islamizojnë. E bëft Allahu Gjelle Gjelalu që arsimi jonë komplet të islamizot. E bëft Allahu Gjelle Gjelalu që dëshirat edhe nijetet edhe qëllimet tona të islamizon për shkak se të islamizuara meritojnë ndihmën e Allahut, e të islamizuara me ndihmën e Allahut Gjelle Gjelalu korrët fitorja që nga moti e kërkuar prej këti populli me kokë poshtë nuk arë shkor fitore asë njëherë, me kokë ullër kur s'ka fitu kur kush, ato punë bëhen vetëm me balë lartë edhe me balë për pjetë. Allahu Gjelle Gjelaluhu vë Gjelle Shanu i bav gjithë muslimanët që ti përfaqëson një njëri insha Allah fjale atë cilit do të ketë pesh, e bav zoti Gjelle Gjelaluhu që ne më mës të pysim mas dersit ton se ku janë muslimanët kur kemi mësu se ti je gishti i cili me vullnet kera prej dorës muslimanëve asë ajo dorë për dhem, e a që janë muslimanët pra ku kanë metë pa një gisht a që e ku ti ke qenë në dorë dhe e këput. Lillahi l-Fatiha.